Jemi këtyre në studio, jemi në një transmetim të drejtë për drejtë. Me mua vjen të jetë në studio avokati Romeo Kara. Në lidhje të drejtë për drejtë është avokati Kujtim Ibra. Do të ndalemi tek një tjetër ngjarje rënd, në fakt ekzekutimi para pak ditësh i 27 vjeçarit Claudio Prendi, djali i gjyqtarit të krimeve të rënda. Ka disa pista ku po hetohet, megjithatë ende nuk është zbuluar asgjë sa i përket autorëve. Është publikuar një tjetër video që tregon nga afër makinën dhe momentin e ekzekutimit të tërriut. Ndjekim shkurtimisht dhe kthehemi pas pak në studio. Është publikuar pamje më e qartë e momentit të atentatit të Claudio Prendit, djalit të ish-qyqtarit të GKK-s, Fran Prendi, në rrugën Gjenfise Keko në kryeqytet, pasi u fut në automjetin e tij. Sipas videos të kamerave të sigurisë, viktima pasi del nga lokali ishte në shoqërinë e miqve të tij dhe futet në makinën tip G-klas. Në atë moment, atentatorët i shkojnë paralel me makinën tip Audi, duke qelluar disa herë me armë silenciator dhe ja larguar nga vendngjarja. Shokët e viktimës vrapuan ta ndihmojnë dhe e dërguan në spitalin e traumës, por 28 vjeçari nuk arriti të mbijetojë. Sipas dëshmisë së tyre, Claudio Prendi ishte shfaqur i qetë dhe i pashqetësuar në ambientet e lokalit. Sipas pamjeve të siguruara, atentati ka ndodhur gjysmëore pas mesnatës së 19 nëntorit. Sipas hetimeve, dyshohet se në makinën e atentatorëve kanë qenë 3 persona, të cilët e kanë vëzhguar djalin e ish-qyqtarit për orë me radhë. 28 vjeçari raportohet se u qellua të paktën me 5 plumba në trup, 2 prej tyre në kokë dhe gjoks, që ishin fatale. Pas vrasjes autorët e kanë ndjekur automjetin tip Audi në zonën e Farkës. Një person dyshohet se i kanë ndihmuar të largojnë dhe burime nga grupi hetimor. Thonë se në mjetin e shkrumbuar të autorve, nuk është gjetur arma që u përdor për ekzekutimin e të rriut. Makina autorve Audi A4 ka pasur targa greke të mbi vendosura dhe ende nuk është kqyrur numri i shasis, pasi është dëmtuar nga djegja. Agjentët të policisë kriminale po përpiqen të përfitojnë të dhëna për të mësuar pronsinë e makinës, nëse rezulton apo jo e vjedhur. Mirë, ishte ky materiali e të dhënat më të fundit se i përket hetimeve, duke në fakt ngjarje mjaft të rënda para pak kohësh përcollëm edhe ekzekutimin e 52 vjeçarit i tretë, një biznesmen në kryeqytet, ende e veshur me mister, është kryer një ekspertim siç kërkoi prokuroria e Tiranës, ende i pazbuluar pozicioni i qitësit, po ashtu edhe arma e përdorur për ekzekutimin e tij. Jemi në kushtet kur videot, pamjet tregojnë makinën autorëve, mënyrën se si është kryer, por ende asnjë gjurmë tyre. Çfarë po ndodh? U mendoj që të dy ngjarjet kanë një gjë të përbashkët, që janë kryer nga profesionistë. Edhe goditje sakt me distancë me rastin e Reçit, edhe në rastin e vrasjes të Prendit. Mesadi është dhe djali një i shokut tim shkollës. Më vjen shumë keq një ngjarje e rëndë për një djalë të ri, domethënë që të iki, të merret jeta kështu, por mënyra se si është ekzekutuar, mendoj që personat kanë pasur përvojë më pashëm këtë punë, mos themi janë kthyer në profesionist. Shumë shpejt, shumë sakt dhe pa lëvizje tepërta. Nga çfarë po shohim. Mendoj që të dyja ngjarjet mund zbulohen, sidomos kjo e dyta, e rastin e Claudio Prendit. Ka shanse, pavarësisht që duhet respektuar standardet e hetimit në shkallën maksimale. Besoj se do të shihen gjitha pistat, nuk kanë ku shkojnë, porositë si me ekzekutorin, qofse besoj se kemi këtë raport, porositës e ekzekutorit, do të kenë komunikuar ose do komunikojnë pa tjetër në një mënyrë ose një tjetër. Do jenë në përgjim. Pasaj në shqiptarët jemi nga ta që nuk rrim pa folur, mos them që ka dalë rrezik 90, duke dalë se kush e ka bërë, besoj se do të zbardhë. Pavarësisht janë ngjarje me të kryer me profesionistë. Ibra, edhe si ishte drejtues policie, si e shihni ju deri tani ecurinë e hetimeve për këto dy ngjarje të rënda? Tafina, unë them në rastin e zotit Prendit Reçi, është një ngjarje më e vështirë për të zbuluar, se sa rasti i djalit të gjyqtarit Fran Prendi. Besoj që ngjarja e ndodhur para pak ditësh për djalin Fran Prendi, do të bëhet shumë për organet e policisë bashkëpunim me prokurorinë e Tiranës, pasi këtë element që i kamera është në rarë, ka shumë trafik, ka shumë element që aty mund të ketë element që kjo vepër penale të folohet. Pyetja e të ndjerit të re që është pak më vështirë, pasi është një tipje nga distanca,
nuk jetë akoma në dyrën se si konflikt ka pasur, por u them, që çështja e Claudio Prendi do të zbulohet shumë shpejt për arsye se ka lënë gjurmë të ndryshme dhe grupi hetimor besoj tashmë kam lidh gjithë provat e nevojshme për zhurmërinë e autorëve. Kushdo që ofshin ata ose policisë të gjithë të pastaj që aktivitet sapo ka pas konflikt direkt me personat që e kanë ekzekutuar është tjetër gjë. Unë them që e rasti i djalë 20 vjeçar, një tragjedi, një vrasje në Tiranës, i lepile, unë them që policia nuk ka qenë në katishmërinë e dur, pa të ajo makinë ka kaluar, ka përshkuar në një rrugë ku të kishim rritë pas botë të politikë dhe nështë autorët nuk ishin arrestuar në flagrancë, po e nëmë të tashme ka ndodhur, por unë po them që besoj që ka java tjetër duhet kemi statën kërëket të timit për qështën e Claudio Prendin. Ta për qështën e njëjtë e qështën e përënda, është qështën pak më tjërë dhe pak më shumë ko, po së them që tre mujosh e do për timin të mbile qëtë elementet e kërës bëbës kërëtet. Tëpse është një rasti specifik mafios, një vrasje që do në koneve, që të mbile shumë fakte, shumë provat, dhe shumë njerës, pra është një konglomerat shumë e që është e azotit reqis, të ta që është e azotit Mirë, do t'i lëmë më një në këto ngjarje të rënda, do t'flasim sërish për zhvillime që lidhen me gjyqësorin për këtë radhë dhe me impakt politik. Një ditë më parë, gjykata kushtetuese shqyrtoi dhe mori vendim për kërkesën që kishte paraqitur mbrojtja e zotit Berisha në lidhje me mansat e para të sigurisë, atë të detyrimit të paraqitjes, por edhe kufizimit për lëvizje në jashtë vendit pra përmes bllokimit të pasaportës. Kushtetuesia pranoi pjesërisht kërkesën e Berishës, në fakt konsideroi proporcionale masën e parë atë të detyrimit të paraqitjes që vendosi gjykata e posaçme dhe në fakt u la në fuqi nga apeli e më pas edhe nga gjykata e lartë. Megjithatë ka pasur një reagim të kreut të grupit parlamentar demokrat Bardhi, i cili teksa ka komentuar vendimin, është shprehur se do duhet të hiqet tashmë krye demokratit masa e sigurisë arrest në shtëpi. Kjo masë sigurie është që nga 30 dhjetori vitit që lan pas për faktin se zoti Berisha nuk respektoi masat e para të vendosura nga gjykata e posaçme, duke i cilësuar ato si antikushtetuese. Si e pat vendimin e gjykatës kushtetuese dhe çfarë pritet të ndodhë më tej me zotin Berisha? Unë mendova se nuk do shpreheshin fare bilet, këtë mërëshin me të çështje, ta qonin pa përshtatshme për të pranuar. Megjithatë, mendoj që kanë marrë një vendim që i përshtatet plotësisht Berishës dhe qëllimeve të tij. Ai ka tani një mundësi për të thënë që nuk i fitova zgjedhjet, unë bashkë me ju që rini aty poshtë me e, tek rruga e shpresës, për arsye se unë nuk isha në teren. Kjo do të jetë alibia më e mirë e Berishës për të thënë që edhe këtë radhë do të rrim në opozitë, do të hajmë barë sipas porosisë të zonjës Kim, për arsye se gjykata më la në arrest e tjerë e tjerë. Mendoj që masën e dytë në arrest, a i avuri vetës duke mos respektuar masën e parë me detyrim paraqitje. Kështu që e ka kërkuar vetë, e ka lypur vetë, edhe ligji deri aty e ka toleruar. Ja marrë shumë herë me gazbardin, po këtë rast po them në mënyrë të thatë që nuk i takon më politikës që të ndërhyjë në punë gjyqësorit dhe drejtësisë. Pra le të vëmë një standard. E vuri s'mund të japit, këtu duket si urdhër që jepet. Askush nuk ka tagrin, po edhe nga ana ligjore, po edhe nga ana. Duke qenë se njëra nga masat është shfuqizuar. Pra, ajo e bllokimit të pasaportës dhe kufizimit të lëvizjes jashtë të shtetit, a jep të drejtën palës mbrojtëse që të kërkojnë rishikimin e kësaj mase aktuale të sigurisë? Fare. Le ta marrë pasaportën, kaloj nga kuzhina në dhomë me pasaportën, në rregull është. Le të japim çfarë. Ja, nuk është shumë. Romeo nuk është shumë. Jo. Po, mirë, po prit më duroj. Po ta bëjmë bash bisedim. Po mirë bëjmë, dakor. Po i bëjmë. Romeo. Romeo, do të dëgjosh pak lutem tani se tash jemi te fusha tamam me avokatis. Ah. Tani ne po flasim ka shfuqizuar pjesërisht. Po pse ti si shkon kuzhin, pa pasaportë shkon? Maturo. O mi përdoni, se ke marrë sërëzisht. Se çështja pasaportës nuk është ajo aqë rëndësishme sa është masa sigurisë që është arrestin shtëpi ose të dërim për të paraqitur. Është ndër masat, që pra është i kongot i vërtus penale, por masa është ndër masat me të leta. Tani, ti hymë të me, në qëllë se gjukata kushtetuse
e rrëson pjesërisht një vendim të GKKO-s, është një minus për prokurorinë e posaçme. Pse është një minus? Gjykimin gjithmonë. Ajo nuk gërzoi, tha ishte pa nevojshme. Avokat për gjykatën apo prokurorinë? Prokuroria mund të kërkojë, po gjykata do të vendimin. Po, edhe gjykata, unë po flas për gjykatën, po flas për prokurorinë. Pra, për të dyja bash. Është një minus sepse një masti e tillë gjykata kushtetuese ka fol gjykata kushtetuese Romeo dhe thotë është antikushtetuese. Pra, kur thotë jo, fare, ka thonë ishte pa nevojshme, nuk e ka hedhë poshtë në atë mënyrë, jo. GKO-ja ka vepruar shumë mirë. Kurse ka hedhur poshtë në atë mënyrë, po e ka hedhur. Praktikisht fuqizuar se pasaporta do t'i kthehet. Ora pasaporta do i kthehet, po çfarë vlere ka pasaporta? Para është konsideruar proporcional. Nuk ka hedhur arrestin dhe nuk merret me këtë procedurë gjykata kushtetuese sa për dieni për arrestin. E ka lënë një hapësirë interpretimi dhe ndaj po s'ka më hapësirë, ku ka antikushtetueshmëri, ata u kapën keneni 73. Dhe këta neni 73 që deklaroi zotëria vet disa vite përpara, ne të mos kemi fare imunitet e tjerë. Po e kanë, pra e kanë, nuk e kanë. Ja sjell Zoti ta provojë kjo vetja sa seriozisht e kishte me veten dhe me shqiptarët. Pra, kanë një imunitet vetëm në momentin e arrestit dhe momentin që i bën kontroll. Kaq, jo për tjerat. Dhe për ato që ligji nuk e ndalon, e lejojnë. Ky është koncepti i diskrecionit ligjor. Tani ligji nuk e i pra nuk e përfundoi, po pra, avokat. Pra nuk ishte kundër kushtetues, por tha nuk ishte e nevojshme ta rëndonte me këtë mas. Pra nuk e shprehu që është antikushtetues heqja e pasaportës. Po, Ibra. Jo, interpretimi është ky. Ndryshimet ligjore që janë bërë dy vitin 2012, për sa i përket imunitetit, është zaruar kjo pjesë. Tani ne po dalim të pjesa... Kam drejt aty, jo, fal, kam drejt aty. Po pra, po në rregull, po më gjë tani. Në gjë. Tani, ne po dalim të vendimi gjykatë kushtetuese. Dhe gjykatë kushtetuese e ka quajtur jo efikase, jo proporcionale dhe emrin si tush. Po jo antikushtetuese. Nuk ka, sepse nuk mund të jepet dy masa. Pra detyrim paraqitje dhe marrja pasaportë ndalimi i shtetit për këtë rast thotë gjykata kushtetuese nuk mund marrësh dy masa dhe ka lënë fuqi njërin masë që është detyrimi për të paraqitur. Pra zoti Berisha mund t'i linë drejta që mund kërkojë se vetë ta pinë apo pyet. Ja, këtë doja të pyesja. Kjo a jep po të drejtë ai legjitimon një kërkesë së radhës së zotit Berisha për rishikimin e masës aktuale që është rrjedhoi e mos respektimit të dy të parave. Po bravo. Tani do më thoni ju të dy se po sot nuk e di se po si jeni. Mbalni po, që t'jemi unë i qartë me juve. Të, këtë përshtypje japim jashtë studios. Po, dhe shiko, ide është kjo, e qoftë se një ndër masat e ka shfuqizuar një ndër gjykatat, qoftë kushtetuese, qoftë gjykata e lartë, ose çdo lloj gjykate, klientit e linë drejta, që për shkak të fuqizimit të një mase, të kërkojë po prapë zëvendësim mase. Dhe mund ta përdorin si tem ligjor në rastin e zotit Berisha ose në shumë raste tjera. Tani, se për pyetjen e shtrove shumë mirë, ka të drejtë zoti Berisha tash për kërkojë zëvendësim masë sigurie apo s'ka drejtë? Sepse masa sigurisë kur kërkohet për për të zëvendësuar, duhet prova treja, ka ndryshu kushtet, rrethanat dhe gjitha këto. Edhe vendimi i gjykatës kushtetuese, zoti Berisha mund ta përdorin për zëvendësimin e masës sigurisë, po prapë në shkallën e parë të GKO. Tani, nëse ne flasim për dy masa sigurie që dhënë nga gjykata e posaçme shkallë të parë, me kërkesë të prokurorisë posaçme. Ja dhan dy masa. Njëra do gjykata kushtetuese është proporcionale, pra është ligjore, tjetra nuk është, është jo proporcionale, jo ligjore. Dhe zoti Berisha ka vajt pastaj ne dim shumë mirë dhe kanë marrë gjithë shqiptarët në arrestshpi për shkak të mosparaqitjes së detyrimit për të paraqitur pranë oficerit policisë gjyqësore pranë prokurorisë posaçme. Dhe ju afërsu masa nga detyrimi paraqitje me vendim gjykatës në arrest vjet ku ndodhet nga dhjetori i vitit kaluar, ku tani po bën edhe viti. Tashmë, pyetja e madhe shtrohet, përveç ankimit që do bëjnë në Strasburg zoti Berisha, që është e drejtë e tij. Po, e në fakt e kanë bërë me dije që do ta çojnë deri në Strasburg. Çështjen Berisha ka artikuluar një sër akuzash edhe ndaj gjykatës kushtetuese pas këtij vendimit të fundit. Pina, ne kemi diskutuar shpesh herë. Zoti Berisha do ndiqte rrugën shkapar, apel, gjykatë, gjykatë kushtetuese dhe Strasburg. Dhe tashmë është dosja do shkojnë në Strasburg. Ne po flasim për gjykata shqiptare. A ka të drejtë bazë vendimi gjykatë kushtetuese zoti Berisha që kërkoi zëvendimin e masës për shkak se gjykata kushtetuese ka shfuqizuar pjesërisht vendimet e GKO-s, vendimet e apelit GKO-s. Pra jemi në rrethana të reja ligjore. Dhe kjo besoj do shfrytëzojnë mbrojtësit ligjor të zotit Berisha
për shkak se kemi thonë një provë të re ose një vendim të ri që kanë thënë gjykata kushtetuese dhe mund ta përdorin për zëvendësimin e vallë sigurimit. A do ta shfrytëzojë mbrojtja e zotit Berisha, do ta bëjë një kërkesë të tillë, si mendoni? Po kanë bërë me kançuar. E ka kërzuar dje, një kërkesë tillë. Po, vendimi doli në orën 19. Ka pa pritur atë vendim, ka kërzuar kërkesë tjetër. Pra ne po themur, e ka bërë. Po, në referim të këti vendimit të kushtetueses, po, se më parë kanë pasur disa rrëzime. Ka kërzuar një kërkesë tjetër, duke pritur përgjigjen e tjetër. E kanë bërë atë. Po, Ibra. Ideja është kjo. I lind po të themë drejtë, në bazë vendimit gjykatës kushtetuese, do përdoret në gjykatën e shkallë pas GJKO-s për zëvendësimin e masës, dhe është e drejtë e tij ta përdorë në mbrojtje ligjore. Pastaj do jetë gjykata ajo që të vendos. Ka efekte ai vendimi i gjykatës kushtetuese për shfuqizimin pjesërisht apo nuk ka efekte? Është qartë. Pra, ju mendoni se Berisha mund të kthehet në detyrim paraqitje në ato masën e parë që nuk respektoi? Pra, e vetëm që tashmë ne do të Berisha kërkon aty të shkojë aty ku ishte. Dhe për mua ka qenë gabimi më fatal që ka bërë për shkak të mosparaqitjes të oficerit policisë gjyqësore, sepse do ishte sot në masën e detyrimit për të paraqitur dhe do ishte edhe në zyrë, edhe në shtëpinë e tij. Nëse kjo çështje është e zaruar tashmë, ne jemi pa ai fakt të ri. A përbën kjo provë, ky vendim që ka kushtetuese, një hapësirë për zotin Berisha për të bërë kërkesë për të zëvendësuar pasurinë, që ka bërë krimin të posaçëm fal. Nuk përbos ata e gjykuan si gjykat. Nuk përbën. E gjikuan pa. Ata po ta kishin. Po di jo tani, ata e gjikuan në të gjithë. Më shkruajnë kolegët tuajt, na ndjekin, i falenderojmë. Ka në kushtetuese një tjetër kërkesë për arrestin e shtëpisë së zotit Berisha dhe pritet të shqyrtohet në janar. Shef, i thoshte mi sa. Po prapë në kushtetuese. Tani kujtimi thotë që në Strasburg. Shumë Strasburg e ka bërë me dia avokatit. Po jo, po do t'ja plotësojmë pjesërisht. Nuk do të çojmë ke Strasi, po ke Burgu po. Ai e meriton tani, me çfarë ka bërë? Kërcënime, për duke prekur dignitetin dhe integritetin e procesit, duke kërcënuar vetëm katitet dhe me protestën poshtë etj etj, bashkë me Metën, jo vetëm që ju e meritojnë arrestin me Burg. Po pra po, bashkë me Metën, po them dhe unë. Por dhe me 41 bis, boll kanë kërcënuar dhe po e hedhin iderat e protestave përpara, se vetëm ne protestojmë para gjyqësorit. Ti bis futen kriminalët, jo politikanë. Çfarë janë ata? Po ti dalin vrasi, çfarë do bëni me këtë? Apo kur je në koltukun e politikës, je kriminal i nderuar, nuk je kriminal kështu. Ai që vret pasaj. Ka, pse ju mendoni se përputhen rrethanat për të futur zotin Meta në 41 bis? Për mua po. Apo e keni thjesht për konsum? Për mua po, më po. Ka bërë kërcënime direkt. Gjyqësorit, po, po i bëri gjyqësorit, i bëri prokuroris, i ka bërë kallëzuesve, i ka bërë të shqiptarëve, ç'o po bën ai? Vishi i kostumin e prokurorit edhe ta mendosh, çfarë janë ato që thot ai nga burgu e tjerë? E thot bëni këto e bëni ato. E po të hapen mirë të skajet e këto tjera, çfarë ka bërë ai? Se ne nuk jemi kaq që media jonë nuk shkon drejt aty. Për parë në themel, aty ku duhet shkoj media që e din të tjerë dhe që nuk e thonë. Ose i s'ka fuqi të shkoj organi hetimit. Në fakt, media nuk mund të bëj hetimin. Media? Nuk mund të shkoj më tej se sa të shkojnë strukturat e posaçme, drejtia e ri që e kemi investuar, media, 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 dhe gjithë se unë e di këtë punë tani. Pak në teorikisht... Media nuk dënon njerëz. Edhe njërë, që kur mora licencë në gazetarit, i kam lexuar kaq mirë të manualit e medias, është e në bukur në Oxford kanë lexuar. Kur bën media investigime, i bën dhe disa vjeçare bile, po kanë fuqi investuese, shkon dhe punësohet ai si i dytë atje dhe ti heq e ti vën në majtë kokës media, kur jo, media. Këta po përpiqen se kam po, se kam marrë sa shpejt. Po jemi me kujtim fort mbaro çfarë. Jo, mund ta përfundoni se do të. Po jo, po tani. Po të konkludojmë është kjo që thash unë që këta i kanë mbushur kushtet. Nëse ju nuk e shihni, ora çka kanë bërë ta? Korrupsioni dëmton gjithë sistemin e sigurisë etj etj dhe frymëzon krimin edhe krimin ordinar. Po këta që janë frymëzues të krimit, si e zëvse s'kan vrarë vetë, s'kan urdhëruar vetë. Por kjo se del që ka urdhëruar dhe vrasjen në prinsin janarin, qa është kjo personi? Që rrim dhe përkëdhelim ne, se ne nuk të shumë qasje, e qym zotri. Ne po qytëm të zotri, zhoj themi një tjetër që shinderuar pëse. E qartë. Mirë. Po, avokat Ibra për ta përmbyllur, pra
cilat do të jenë procedurat dhe ndikimi që do të jap në aktivitetin politik të zotit Berisha pas pak muaj që janë zgjedhjet e përgjithshme, e në fakt të gjithë vëmendja aty është se si do të përfaqësohet opozita me dy liderët e dy prej subjekteve kryesore që janë njëri i ngujuar në shtëpi e tjetri në arrest. Ore, do humbi me sukses plot, është sigurt edhe punë. Si ishte kjo? Do humbi me sukses plot, 100%. Po, Ibra. Debati më i madh që bëhet sot në politikën shqiptare është se dy liderët kryesorë, dy partive kryesore opozitare, sot njëri është në arrest bukje, tjetri është në arrest shtëpie. Por unë doja vetëm një ndërhyrje të vogël që parë dhe të tashmë po e them. Zoti Berisha, duke qenë ish presidenti i Republikës dhe ish kryeministri i këtij vendi, nuk besoj që është gjuha e durë e përdorur ndaj organeve drejtësisë, qoftë ndaj SPAK-ut, qoftë ndaj gjykatës kushtetuese. Kur flet gjykata, të tjerët duhet heshtin, është parim botror, i përboçëm. Dhe çfarë ndodh? Ti ke të drejtë që të ankimosh edhe në shkallë të tjera. Dhe ka ngelë shkallë dhe Strasburgu, ku është gjykata e Europiane e drejtave të njerëzit që për ne është prevaluese ndaj vendimeve të gjykatave shqiptare. Dhe unë nuk e kuptoj në një luftë të tillë, në një anatemim të tillë të qoftë të gjyqtarëve, qoftë të prokurorëve, qoftë të gjithë politikanëve në kahun tjetër. Pra, një luftë të tillë politike për mua e nëlikon më shumë luftën politike në zgjedhjet e ardhshme. Se nuk krijon atë backgroundin e nevojshëm për shqiptarëve, që kemi të bëjmë me lidera të cilët, pra që janë programe, pra që janë ide, duan ta çojnë Shqipërinë në Bashkimin Evropian, dhe këto për mua janë pikëpyetjet e mëdha që kanë shqiptarët sot. Dhe ndaj besoj që edhe forcat e reja politike, me mendimin im, që është i gabuar, po ecin shumë më tepër se punë për mendimin e kisha parashikuar në sondazhet në marrën e votave. Pse? Sepse do plotësoj një boshtek të tillë, të cilët partitë më vonë nuk po e afrojnë dot. Dhe ka krijuar një vakum shumë të madh për shkak të përplasjes shumë të rëndë që kanë me njëra tjetrën dhe sidomos me organet e drejtësisë. Në qoftë se i bie që Partia Demokratike e ka ngrejt gjithë programin e saj, në anatemimin e SPAK-u të gjykatave, atëherë është humbur politikisht në këtë rast. Në këtë pikë vini dakord bashkë me kolegun tuaj në studio. Ibra, po ne ta theksoj humbin çka ke. Po jemi në kalim të minutazhit e theksoj. Sa të vim se të humbje Berishës, më ne ta theksoj humbin. Ishtë të mëndë me telefonin. E tha pa do humbin Berisha, apo jo kujtim? Ka qa, Partia Demokratike. Jeni në një linjë. Po pse dhe i rilinjës është e? Tu i dhe ti të rilinjës. Ku jeni i angazhuar? Ku jeni? Jo, jam shoqëri. Shoqëri ushtarakës e policisë. Po, Ibra, faleminderit. Mbalë, vetëm du të ambyllë dhe të ambyllë. Po. Partia Demokratike, si parti e krijuar idealeve të rinisë, e studentëve vetorit, një natë adhonë, unë besoj që ka gjithë tagërin nevojshëm, që kjo parti që përfaqëson edhe djathtën në Shqipëri, duhet që sa më shpejt, ti thras mendjes, të organizohet, të dalë para shqiptarëve me një program dhe të lërë e të detektimet e organeve gjyqësore. Sepse ne kështu nuk të marrojmë kurrë. Në pushtet kur ishte PS-ja, ose PD-ja, e njëjta që me PS-t. E qartë, Ibra, qartë. Po, Ibra Karas, shumë kënaqësi të kisha në studio, jemi në tejkalim të minutazhit, si gjithmonë kur është i ftuar në studio zoti Kara. Shkëm në publicitet, pas pak do ndalemi tek zhvillimet politike, do të jemi me kreun e Partisë Agrare Ambientaliste Agron Tuka, vetëm pas pak na ndiqni.